nuk është shfaqur në një vend, dhe një mekat, e pastaj, banorët e ati vendi ta morën atë mekat edhe ta hapin, të krenohen ma atë mekat, vetë se Allahu Azza wa Jall ka me isprovu ata me mekate, vetë se Allahu Azza wa Jall ka me isprovu ata me sprovat shumëta, me smundjet shumëta, që nuk ka qenë të njohëra të këpopit e më hershëm. Poplin e Nuhit, Hudit, Salihut, Shuaibit, Allahu Azza wa Jall nuk i dënoj për tjetër vetëm se për shkak të mëkateve që ata i bën. Falëndërimet qofshin për Allahun Azza wa Jall, atë e falëndërojmë, prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Atë që Allahu Azza wa Jall e udhëzon në rrugën e drejtë nuk ka kush që mund ta humbë atë. Edhe atë që Allahu Azza wa Jall e humbë nga rruga e drejtë nuk ka kush që mund ta udhëzojë. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka kush që meriton të adhurohet me të drejtë përveç Allahut, dhe se Muhammedi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam është rob edhe i dërguar i tij, i cili me plot merit meriton të pasohet. Vëllezër të dashur besimtar, fillimisht u përshëndes me përshëndetjen e banorëve të qiellit dhe të tokës, me përshëndetjen e banorëve të xhennetit. Assalamu alaikum wa rahmetullahi ta'ala wa barakatuh. Paqja, bekimi, rahmeti dhe bereqeti Allahut Azza wa Jall qofshin mbi ju. Nuk ka dyshim se të jetosh në nënhijen e ajeteve kuranore dhe në nënhijen e haditheve profetike është nderi më i madh që Allahu subhanahu wa ta'ala e jep dikujt. Mirë po, të jetosh në nënhijen e ajeteve, në leximin e tyre, në meditimin e tyre, e pastaj edhe në praktikimin e tyre, është nder edhe më i madh. Edhe Zotën, zbritja e Kur'anit nuk ka ndodhur për tjetër vetëm se që ta mësojmë ato dhe të praktikojmë ato që shdo në Allahu subhanahu wa ta'ala. Për nga mbejre sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kur i parosiste shokët e ti, u thoshte, lexoje një Kur'anin dhe punoni me të. Lexoje një Kur'anin dhe punoni me të. E një hadith, për nga mbejre sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ka thonë, el Kur'anu hujjetun leke u alaik. Kur'ani do tjetë ose proteje në ditën e kiametit ose kundërtheje. Si pasaj, kuptojmë se njerëzit në raport me Kur'ani, librën e Allahu subhanahu wa ta'ala, janë dyloje, janë ata njerëz të cilët e lexojnë ato, edhe punojnë me ta, e për ta do të dëshmojë Kur'ani në ditën e kiametit. Si dhe njerëzit të cilët e lexojnë ata edhe punojnë kundër ti, punojnë kundër parimeve kuranore dhe haditheve profetike, e për ta Kur'ani do të jetë kundër tyre në ditën e kiametit. Ne me emrin e Allahut Azza wa Jall, sonte do të flasim për një ajet kuranor, edhe do të ndalim ispaku në disa analiza dhe të këti ajeti. Është ajet të cilë nëse e mësoj mirë, edhe punojmë në bazë të parimeve të ti, nuk ka dyshim se dhe të arrijet lumëturia Allahu subhanahu wa ta'ala në këtë botë edhe në botën tjetër. Ajeti për cilën dhe të flasim sot është në surën e Rum, ajeti 21. Thëtë Allahu Azza wa Jall, dhahara al-fasadu fil berri wal bahri bima kasabat ejdi nës, li ju dhikahum ba'dha alladhi amilu la'allahum jarji'un. Shkatrimi në tokë dhe në detë është faqër si pasoj e punëve të këqia të njerëzve. Kështu që Allahu do t'i bëj të shijojnë pjesë nga ajo që kanë punuar, me qëllim që ata të kthehen në përmirësim, me qëllim që ata të kthehen ka ajo cilën e donë Allahu subhanahu wa ta'ala. Fillimisht, kjo ajet ka filluar me shprejhen dhahara, që në gjuhën arabe i ka disa kuptime. Kuptimi i parë, dhahara dënë të thëtë bene, që ka kuptim në gjuhën shqipe, është shfaqur. E si rjedhoj e saj, delë se qëllimi a jetet është se është shfaqur, apo janë shfaqur gjurmet e punëve të këqia të njerëzve në tokë dhe në detë. Nërsa kuptimi i dytë i a jetet i fjales dhahara, është galebe,
që do në të thot, kanë gavnyër ose triumfuar. Thot Allahu Azza wa Jalla në Kur'an, fa ejjedna alladhina amanu ala aduwihim, fa asbahu dhahirin. Dhe ne, ata që besuam, i përkrahëm kundër armikut të tyre, dhe ata dolën si ngavnyës triumfues. E kuptimi i këtij ajeti, për të cilën ne po flasim sot, në bazë të kuptimit të dytë do të thot, dhahara al-fasadu fil barri wal bahr, e që shqip do të thot, ja ka mujtën e ligat mirës. Ja ka mujt e ligat mirës. Nuk ka dyshim se e keqja vetëm se është faqër në sipërfaqen e tokës. Sot, në shumë vende adhurohen zotra përveç Allahun subhanahu wa ta'ala. Në shumë vende, u bëhet zulum edhe mizori njerëzëve në pasurit e tyre, në vetvetet e tyre, e shto edhe më shumë edhe në nderin e tyre. Janë shfaqur gjurmët e të këqijave, janë paksu punt e mira, janë shfaq punt e liga, e Allahu subhanahu wa ta'ala, për arsye të mëkateve të njerëzve, thot në plotësimin e këtij ajeti, li u dhikahum ba'dha alladhi amilu, e ti dënoj, do t'i dënoj për shkak të disa punëve të liga që i kanë bërë ata. Nëse ndalemi edhe analizojmë këtë shprehje për shkak të disa punëve të liga, e jo për shkak të gjitha punëve të liga që njerëzit i kanë bo, se si kur Allahu Azza wa Jall t'i dënon njerëzit për shkak të gjitha veprave të liga edhe mëkateve të tyre, nuk do të mbetet asnjë njeri në sipërfaqen e tokës. Mirë pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, prap është të regu i mëshirëshëm edhe bujarë, prap është regu i budë nda njerëzve, ka thonë li u dhika hum ba'dha alladhi amilu, që ti dënoj për shkak të disa veprave të liga që ata i kanë bë. Edhe Allahu Azza wa Jall nuk e bën këtë dënim pandë një urtësi edhe pandë një hikmet, mirë po urtësia që Allahu Subhanahu wa Ta'ala i dënon njerëzit në këtë dunjo, është mënyrë që ata të kthehen ka rruga Allahut Azza wa Jall. Mënyrë që ata të kthehen ka ajo që Allahu Subhanahu wa Ta'ala e don. Li yudhiqahum ba'd alladhina amilu la'allahum yarji'un. Që ti dënon për shkak të disa punëve që ata i kanë bën apo disa mëkateve, e urtësia e saj është në mënyrë që ata të ndalen edhe të meditojnë se për çfarë arsye Allahu subhanahu wa taala po i sprovon këtë botë. E nëse meditojnë edhe mendojnë mirë, nuk ka dyshim se ata do të kthehen ka ajo cilën Allahu subhanahu wa taala e don. Dhahara al-fasadu fi al-barri wal bahr. Është faqen e keqja në tokë edhe në det. Është faqen e keqja në tokë edhe në det. Janë shfaq gjurmët e të këqijave. Është faqur mungesa e të mjelurave dhe fryteve. Njashtu është faq edhe paksimi i rreshjeve atmosferike, paksimi i shiut në mënyrë që nëse pakohet shiu, atëherë edhe frytet janë më të pakta. Ka thonë Ebu Alia, rahmetullahi alej, e kush i bën mëkat Allahut Azza wa Jall, më të vërtet, a i ka bosh katrim në tokë. Se për mirësimi në tokë edhe në qiell nuk bëhen ndryshe vetëm se më në nështrim dhe Allahut Azza wa Jall. E si kuptim i fjales Ebu Alias rahimahullahu ta'ala, delse nëse dikush i bën mëkat Allahut Azza wa Jall, nuk ka dyshim se a i vetëm se ka bo shkatrim, a i vetëm se ka bo gjotë keqën tokë cilën Allahu subhanahu wa ta'ala nuk e donë. Në një hadith cilën e transmiton Ebu Dawudi rahimahullahu ta'ala, e Imam Albani alaihi rahmetullah e ka cilësuar si të mirë, thot, le haddun ju kamu fil ardhi, e habbu ila ahliha min an jun tiru arbaina sabahen. Zbatimi i një urdhrit e Allahut Azza wa Jall në tokë, është më i dobishëm për njerëzit se sa shiu 40 ditë. A thua vol,
Pse zbatimi i një urdhri të Allahut Azza wa Jalla në tokë është më i dobishëm se sa shiu për 40 ditë? Kanë thonë ulemoja, është më i dobishëm për arsye se nëse zbatohet ligji i Allahut Azza wa Jalla në tokë, nëse praktikohen urdhrat e Allahut Subhanahu wa Taala në tokë, atëherë shumica e njerëzve do t'i lënë mëkatet, do të largohen prej tyre e do të kthehen ka udha e Allahut Azza wa Jalla. E nëse njerëzit i kthehen fesë Allahun Subhanahu wa Ta'ala, edhe i frigohen ati qysh a i meriton, nuk ka dyshim se Allahu do t'ja sjell atyne rizkun furnizimin prej qelit edhe prej tokës. Ka thënë Allahu Azza wa Jalla në një ajet kur'anor, وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَى آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. أسكر بانورت أفشاطرة تفرقوهش الله سبحانه وتعالى أشتو تشش أي أمريتن الله عز وجل كش ما يوها پر أطير فرنزي من بريتشيلت أغا بريتوكس مير بكر أطا پر جن يشترون الله عز وجل دوتنون دوتنون سيباس غيبرة وشاتاي كان بر. Edhe thëtë Allahu Azza wa Jalla në një ajet tjetër, walau annahum aqamu at-taurata wal injila wama unzila ilayhim min rabbihim la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Sikur ata të zbatonin ato që është zbritur në Tevrat dhe Injil, edhe ato që është zbritur në Kur'an, nuk ka dyshim se Allahu Azza wa Jalla do t'i furnizonte ata prej qilit e do të furnizon të ata edhe nga toka. Allahu Subhanahu wa Ta'ala me këtë ajet po nga sinjalizon se nëse i pasojmë librat hënore, nëse i pasojmë shpallit e Allahut Azza wa Jall, nëse i pasojmë atëm e cilin kanë ardhur për nga mberët të Allahu Subhanahu wa Ta'ala, Allahu Azza wa Jall do të nga e letëson udh e rizkut, do të nga e letëson udh e furnizimit, edhe si rjedhoj e kësaj, do të shtohen të mira në tokë, do të shtohen të mira në detë, edhe Allahu Subhanahu wa Ta'ala do të na furnizon me ato e për me cilën do të jenë të kënaqur njerëzit dhe do të jenë të kënaqur çdo krijesë. Pejgamberi sallallahu alaihi wa gjithashtu Allahu azza wa jalla në një ajet tjetër ka thonë: "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib." E kush i frigohet Allahut Azza wa Jall, edhe i druhet ati që shë aje meriton, Allahu Subhanahu wa Ta'ala do të furnizon ato ka aje nuk e mendon fare. Si pas këti ajeti, kuptohet se knatësit e kësaj bote, edhe knatësit e botës tjetër, arrihen me fringë dhe Allahu Subhanahu wa Ta'ala dhe në nështrim dhe i ti. Ndërsa kuptimi i kundërt i këtyre ajeteve të cilat u cituan më lartë, është se nëse njerëzit ja kthejnë shpinën urdhrave të Allahut Azza wa Jall, nëse njerëzit nuk punojnë në bazë të dispozitave që Allahu Subhanahu wa Taala i ka zbrit, nëse njerëzit nuk punojnë në bazë të librave hynore dhe në bazë të fjalëve të pejgamberëve të Allahut Azza wa Jall, nuk ka dyshim se shkatërrimi i Allahut është mbi ta. Nuk ka dyshim se ata kanë me jetu një jetë të vështirë, si që ka thënë Allahu në Kur'an, edhe kush pason udhëzim, edhe kush pason dhe një libër, edhe kush pason urdhra tjera pos urdhrave të mi, a i do të jeton me një jetë shumë të vështirë. Edhe ajeti i parë i surës Ar-Rum, cilën e citum në fillim, sinjalizon edhe ka të njëtin kuptim, dhahar al-fesadu fil birri wal bahar, është faq e keqja, jënë shfaq gjurme të të këqijave në tokë edhe në detë për shkak të mëkateve të njerëzve që i kanë bërë. Edhe pejgamberi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam me një hadith ka thonë: "Innal fajira idha mat tastarihu minhu al-ibadu wal-bilad wash-shajaru wad-dawab." Nëse njeriu i keq, nëse vepërligi vdes, atëherë do të jenë rahat prej ti njerëzit, vendi, pëmët dhe bimet. Si pas kësaj, që folëm më herët, del në pasë,
shtoku i çdo problemi sot që ekziston është për shkak të veprave të ligat të njerëzve. Është për shkak të mëkateve që njerëzit i bëjnë. Nëse i referohemi historisë së pejgamberëve të Allahut Azza wa Jall. Nëse i referohemi historisë së popujve të mëhershëm, shohim se gjëja e cila e ka bërë që mbi ta të jetë hidhërimi dhe mallkimi Allahu subhanahu wa ta'ala është mëkati i tyre dhe kryenëqësia ndaj urdhrave të Allahu subhanahu wa ta'ala. Iblisi u largu prej rahmetit Allahut azza wa jall për shkak të kryenëqësisë dhe mendjelartësisë së tij ndaj urdhrit të Allahu subhanahu wa ta'ala. Kur Allahu azza wa jall e urdhëroi atë që t'i bën të sejdë Ademit alayhi salatu wa salam si ndërim ndaj tij, ai nuk e përfili urdhrin e Allahut azza wa jall. E përkët, Allahu azza wa jall e largoi nga rahmeti i tij. Popullin e Nuhit, Hudit, Salihut, Shuaibit, Allahu azza wa jall nuk i dënoi për tjetër vetëm se për shkak të mëkateve që ata i bën. Për këtë arsye, pejgamberi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam një ditë prej ditëve i u drejtu shokëve të tij duke u thënë: "O muhaxhir, o besimtar, o ju të cilët keni besuar Allahu subhanahu wa ta'ala, gjashtëra nëse ndodhin tek ju, edhe lus Allahun azza wa jall që ato gjërat mos ju goditin juve, e ato janë e para, nuk është shfaqur në një vend, dhe një mëkat, e pastaj banorët e ati vendit ta marrin atë mëkat edhe ta hapin, të krenohen me atë mëkat, vetë se Allahu azza wa jall ka me isprovu ata me mëkate, vetë se Allahu azza wa jall ka me isprovu ata me sprovat shumëta, me smundjet shumëta, që nuk ka qenë të njohëra të popujt e mëhershëm. Pastaj thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk paksojnë njerëzit në peshojnë matje, vetëm se Allahu azza wa jall ka mi bo që ata të mos jenë të knoqën me atë pasuri që ata posedojnë. Pastaj thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk ndodhë që njerëzit të ndalojnë zekatin e pasurisë tyne, të mos e nxjerrin atë që kanë obligim nga pasuria e tyre, vetëm se Allahu subhanahu wa ta'ala do t'i sprovon ata me ndaljen e shijut prej qielli. Do t'i sprovon ata me ndaljen e shijut prej qielli. Edhe si kur mos ishin kafshët dhe insektet, Allahu azza wa jall nuk kish me o dërguë asë një pikë shiju prej qëllit. Pastaj vazhdojnë hadithë dhe thot se nuk do të ndodhë që njerëzit e marrin edhe të akthejnë shpinën parimeve të Allahut Azza wa Jall, fesë Allahut. Dhe sunetit për nga mberi sallallahu aleyhi wa sallam, vetëm se Allahu Azza wa Jall do t'i sprovon ata dhe do t'u amër atë krenari që muslimant e kam pasë në dorën e tyrën dhe njëherë, edhe do ta jep dikuj tjetër. Edhe vazhdon hadithën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam thot, nuk do të ndodhë që paria e një populli musliman t'ia kthejnë shpinën e librit të Allahut azza wa jall, edhe nuk e morin ato si bazë, edhe t'ia kthejnë shpinën e sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe nuk e morin ato si bazë, vetë se Allahu subhanahu wa ta'ala ka me isprovu ata mes vete, edhe kur nuk kam me konë të rahatun. Nëse ndalim edhe ja japim një analizë shkurt këti ajet, këti haditit për nga beri sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, e shohim se shumica e tyre gjërave vetë se ka ndodhë sot. Sot në mesin e muslimanëve edhe në mesin e njerëzve janë përhapur smundje të mëdha që mjekësia bashkohore është e dobët në krahasim me ato. Mjekësia bashkohore është e dobë në krahasim me ato. Mirë po, Allahu subhanahu wa ta'ala nuk ka zbrin ndo një smundje, nuk e ka godit dikon në ndo një smundje, vetë se e kalonën edhe ilaqin për to. Edhe ilaqin i gjdo të keqeje është
Se nëse njerëzit kthehen ka rruga Allahu subhanahu wa ta'ala, nëse njerëzit kthehen ka ajo cilën Allahu subhanahu wa ta'ala e don, ka dyshim se Allahu azza wa jall i fal ata. Ka thonë Allahu në Kur'an, wa tubu ila Allahi jami'an, ayyuha al-mu'minun la'allakum tuflihun. Edhe kthehuni ka Allahu subhanahu wa ta'ala o ju besimtar, në mënyrë që të shpëtoni. Në mënyrë që të shpëtoni. Nuk ka dyshim se dera e pendimit është e hapur. Edhe Allahu Azza wa Jall i ka dalu disa vende nga vende tjera, gjithashtu i ka dalu edhe disa muaj nga muaj të tjerë. Allahu subhanahu wa ta'ala e daloi edhe muajin e Ramazanit, i cili është si muaj i rahmetit, është muaj i mëshirës, është muaj i faljes, andaj është e udhës për çdo besimtar që gjatë këtij muaji të kthehet ka rruga Allahu subhanahu wa ta'ala. Të kthehet ka ajo cilën Allahu Azza wa Jall e don, nga se sebepet edhe shkaket që njeriu të kthehet ka rruga Allahu Azza wa Jall në gjatë këtij muaji janë më të lehta edhe janë më të mira se sa në muajt e tjerë. Nga se në këtë muaj Allahu Azza wa Jall i prangos shejtanët. Këtë muaj hapën dyert të xhennetit, hapën dyert e mëshirës, hapën dyert e rahmetit Allahut Azza wa Jall. E gjithashtu edhe në këtë muaj mbyllën dyert e xhehenemit, shejtanët prangosen edhe thret një thirrës nga qielli edhe thot: "Ya baghi al-khair aqbil." O ti kërkues i mirësive, o ti kërkues i kënaqësive të Allahut subhanahu wa ta'ala, shpejto, afrohu ka ato, kërko falje nga Allahu azza wa jall për mëkatet që i ke bërë, në mënyrë që Allahu subhanahu wa ta'ala të shpërblej me të mirën këtë botë edhe në botën tjetër. Elusim Allahun azza wa jall që të na bën prej atyre cilët i ndëgjojnë fjalët e tij edhe i praktikojnë ato. Elusim Allahun azza wa jall që përfundimi i jon të jetë ashtu siç Allahu subhanahu wa ta'ala don. واقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه من كل ذنب انه هو الغفور الرحيم.